Rekomandimet do pranohen nga të gjitha palët. Me pas Komisioni ad hoc për reformën zgjedhore të Kosovës do të draftoj projekt ligjin për zgjedhjet e përgjithshme. Kryetari i këtij komisioni në punëtorinë mbajtur të martën bashkë me zyrtarët të KQZ-s dhe OSBE-s tha se për një afat jo shumë të gjatë do ta prezantojnë në kuvend. Nga java ashme ne mendojmë që të hymë në një agjendë më intensive të punës tonë, duke i pasur gjitha rekomandimet tashmë nga Bashkimi Evropian, nga Mbretëria Bashkuar, nga Komisioni Qendror Zgjedhor, nga Shoqëria Civile dhe besojmë që për një afat jo shumë të gjatë që mos t'jap tani periudhat caktuara kohore, ne do t'arrim që këtë draft ligj t'ja prezentojmë kuvendit Kosovës. Anisë ligji aktual për zgjedhjet e përgjithshme ka një bazë të mirë nga OSBE thonë se ka nevojë për disa përmirësime në kurnizën ligjore. Drejtësa treguan se jo të gjitha rekomandimet nga misioni BE-s janë përfillur. Ende nuk janë përfshirë ndryshimet që do të bënin përmirësimin e saktësisë së listës së votuesve, që ndihmojnë mbrojtjen e integritetit të një procesi të votuesve jashtë Kosovës dhe atë për të përfshirë rregullat e KQZ-s në ligjin për zgjedhjet të përgjithshme. Muaj më parë kuvendi i Kosovës me 71 vota ka themeluar Komisionin ad hoc për reformën zgjedhore në Kosovë.